Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi e gjmein. Falendrimit i dedikohen Allahu Gjelle Gjelalu, kryus i gjithsis, salavatet profetit Muhammed, familjes, shokve ti dhe gjithat yre që kanë ndjek dhe ndjekin u dhëtime mirësi dhe në ditë në gjukimit. Kurejshët, vazhdonin që ti praktikonin metodat për të luftuar profetin Muhammed alayhi salatu e selam njërën pas tjetrës. E panë që dështuan edhe në debate dhe dialog, atëherë filluan të përdorin metodën e tretë e cila ishte metoda e kërkimit nga profetin Muhammed alayhi salatu e selam. Transmetohet se një ditë prej ditësh kurejshët i kërkuan profetit Muhammed alayhi salatu e selam dhe i thanë, ne të besojmë ty nëse ti na e bën malin e Safas, mal prej Floriri, dhe nëse ti na i zhduk kodrat e Mekës, rreth e qartë Mekës. Profeti Muhammed alayhi salatu wassalam i lutet Allahu xhalla xjalaluhu, por gjatë lutjes së tij i vjen Xhibrili dhe i thot: "O Muhammed, Allahu xhalla xjalaluhu të çon selam dhe të thot: nëse ti dëshiron që ta bëj malin e Safas mal prej Floriri dhe ti zhvendos kodrat rreth Mekës, un kam fuqi të bëj." E subhanallahu. Allahu është i fuqishëm dhe i madhërisëm. Idha qala li shay'in kun fayakun. Kur i thot Allahu xhalla xjalaluhu diçka e bëhu, ajo bëhet. E padyshim se Allahu azza wa xalla është krijuesi i qiellit dhe i tokës, ai i cili e krijoi çdo gjë vetëm e nuk ka kërkuar asgjë vetëm për ta adhuruar Allahun xhalla xjalaluhu dhe për të mos i bërë shok. Allahu i çoi selam profetit dhe i thot që un mund t'i bëj ato kërkesa që ato i duan, por nëse ato kundërshtojnë, atëherë ndëshkimi do të jetë si ndëshkimi i popullit të mëparshëm, si ndëshkimi i popullit të Nuhut, popullit të Hudit, popullit të Adit, popullit të Lutit e popujve të tjerë të cilët kundërshtuan revelatën ndaj profetëve të tyre. E atëherë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam pranoi që të vazhdonte në këtë mënyrë, por dhe duronte vështirësitë e kurejshve. Durimi do të matej, sepse nëse do të kishte njëri i cili i janë cënuar të drejtat dhe është ndëshkuar dhe torturuar, ishte profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, i cili u tortura bashkë me shokët e tij gjatë viteve në Mekë, edhe ai kurrë nuk u tërhoq nga thirrja për në fenë e Allahut azza wa jalla. Këtu fillon një metodë tjetër me cilën kurejshët filluan të aplikonin ndaj profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, e kjo ishte metoda e torturimit. Filluan kurejshët që ti torturonin besimtarët të cilët kishin pranuar Islamin, sepse ata e dinin që tek profeti Muhammed alayhi salatu wassalam sa do të ishte gjallë Ebu Talibi, xhaxha i tij nuk do të arrinin, por pas vdekjes ti mbas ato do të arrinin. E me të vërtet ne e dim që pas vdekjes Ebu Talibit, profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ju gjakosën këmbët e u torturua derisa arriti puna edhe të luftohej e të dobohej nga Meka. Po ashtu Ebu Bekrin, një prej shokëve të profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, nuk mund të arrinin se fisi i tij ishte ai fis i cili e mbronte Ebu Bekrin. Por shokët e tjerë, si Bilali, u tortura në mesin e shkretirës, e ai përsëri kur i vendosi guri i nxehtë mbi gjoksin e tij, e kur ai torturohej dhe rrihej me kamxhik, thoshte el ehad, i vetmi, un adhuroj të vetmin, dhe tek ai besoi, tek Zoti i vetëm, krijuesi i gjithësisë. Kur e kanë pyetur Bilalin më vonë pse e përsërisi fjalën el ehad, Bilali radiallahu anhu tha, sepse nuk gjeja fjalë e cila i vinte në pozitë më të vështirë banorët e Mekës se sa fjala el ehad. Ato kjo fjalë i shkatronte dhe ato e urrenin këtë fjalë më tepër se çdo gjë tjetër. Një ditë prej ditësh
Vjen tek profeti Muhammed Ali Salatu e Selam Hababi, një prej shokve të ti, sa që transmitohet se 20 e sa vite më vonë, shokët e ti kur a i zhvishte këmishën dhe shikonin, duke shin shenjat e goditjeve dhe të rahjeve në trupin e ti që ishte rahur në Mekë. Por profeti Muhammed Ali Salatu e Selam i jep kurajo Hababit, vjen Hababit dhe i thot profetit Muhammed Sallallahu Alaihi Selam, oj dërguari Allahut, lute Allahun që na e heq këtë vështirësi. Por profeti Muhammed alayhi salatu wasalam çfarë thot? Wallahi ya habab, la yutimanna Allahu hadha al-amr hatta yasir ar-raqibu min Sana'a ila Hadramaut wala yakhafu illa adh-dhi'b ala ganami. O habab, Allahu ka për ta plotësuar këtë rrugë dhe ka për ta plotësuar misionin e tij, se Allahu ka garantuar se do ta plotësoj fenë e Allahut e do ta mbroj atë deri në ditën e Kiametit. Dhe njerëzit do të ecin të qetë nga Sana'a në Hadramaut e nuk do të kenë frikë asgjë tjetër përveç se ujku ndaj deleve. Kështu i jep kurajo profeti Muhammed alayhi salatu wasalam Hababit. Kështu i jep profeti Muhammed alayhi salatu wasalam kurajo Jasirit, bashortës së tij dhe djalit të Amarit. Kalon profeti Muhammed alayhi salatu wasalam ditën kur Jasiri dhe bashortja e tij janë dëshmorët e parë në Islam, kur ata u torturuan deri në vdekje. U torturuan pse besonin dhe besonin se s'ka zot tjetër veç Allahut dhe se profeti Muhammed alayhi salatu wasalam është i dërguari i tij. Kalon profeti Muhammed alayhi salatu wasalam pran familjes Jasirit dhe u thot sabren alu Jasir fa inna mawidakumul janna, me durim familja e Jasirit se takimi jon me ju është në xhenet e të amshushme. Allahu na boft ne dhe ju prej banorëve të xhenetit. Allahu na boft ne dhe ju prej banorëve të xhenetit dhe na bashkoft me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe me shokët e tij në xhenetin e amshushëm. Vëllezër dhe motra, me të vërtetë përhapja e fesë islame është diçka e rëndësishme dhe nuk me përçimi i mesazhit hynor nuk është diçka e lehtë. Kështu duruan sahabët, kështu duroi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam bashkë me shokët e tij deri sa Allahu azza wa jalla na tregon në ajetin kuranor, thot Allahu azza wa jalla, em hasibtum an tadkhulu al-janna wa lamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ajeti kuranor i cili Allahu azza wa jalla na ka treguar se kjo rrugë është rrugë e vështirë, rrugë e cila e detyroi Nuhun që të ndërtonte anijen në mesin e shkretirës, e detyroi Ibrahimin që të hudhej në zjarr, e bëri që Musa alayhi salatu wasalam të hapej deti për të dhe të largohej nga Firauni, e bëri që Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dëbohej nga Mekka e shkonte në Medinë. Vëllezër besimtar, kjo fe është feja Allahut, e rruga Allahut azza wa jalla është e vështirë. Dhe ata cilët durojnë peripecit e jetës, ata do t'jenë prej banorëve xhenetit e do t'jenë pranë profetit Allahu na bëft. Ne dhe ju zbashku pranë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wasalam xhenetit të amshushme. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.